Gazetari i Bild kanë përgjime të tjera për ata që blejnë vota për Partinë Socialiste. Gazetari Gjerman, tashmë shumë i njohur dhe për shqiptarët, Peter Tjede, pikërisht për shkak të publikimit të 10 përgjimeve, ka folur dhe ka thënë: Puna e tij nuk ka të bëjë me opozitën, ashtu siç është akuzuar nga kryeministri shqiptar, por se është çështje gazetarie, është detyra e tij. Nuk ka të bëjë me opozitën, është çështje gazetarie, kjo është detyra ime, tha Tjede nga Gjermania. Ai paralajmëroi publikime të tjera për Shqipërinë. Kam shumë gjëra sigurisht, po do publikoj diçka tjetër për bosat e bandave kriminale që blejnë vota për Partinë Socialiste. Thandër të tjera gazetari i Bild duke falënderuar në Shqipëri.